unë të kam pyetur në intervistën tonë të fundit për ndonjë pishmallëk që mund ta kishe në lidhje me karrierën edhe vendimarrjen e vështirë, besoj unë shumë momente të karrierës tënde për shkak edhe detyrave që ke pranuar të marrësh përsipër. Por në familje ke ndonjë pishmallëk? I kam thënë ato pishmallëk që gjithmonë i kam treguar në për përveç, në për publik. Mm. Nuk kam një që s'na e ke treguar. Jo, shikoni, nuk e di, mbase nga që babai im është larguar shumë herët nga jeta, mbase nuk i kam thënë mjaftueshëm sa shumë e doja. Edhe mamas time që është akoma në jetë, dhe zoti e bëft 100 vjeç, mbase nuk i them mjaftueshëm se sa shumë e dua. Po thuaja tani. Ja po ja them. E dua më shumë se çdo gjë në botë, është shumë janë shumë të shtrenjtë. Mami është mami. Respektojeni dhe mamat. Respektojeni dhe duheni sepse që të mos u ngelen pastaj këto pishmallëqet. A mund të puthim dhe ne se na emocionove shumë. Po patjetër. Për të ta shpresën dhe mami sa dijen, ju puthim shumë. Mami sa dijen që duam shumë. Edhe mamin e Mimit. Duam shumë. Edhe mama Lulin. Edhe Mimi është mamë vetë, kështu që edhe Mimin e duam shumë. Të gjithë mamat i duam shumë, meritoj. Dgjoj, ne ka një gjë që ne kemi pishmallëk është që nuk të morëm që në 7. Po ashtu ishin disa gjëra, po herë tjetër nuk di, shpinta dim. Do vim të trokazëm. Ne ju shumë ne njohim tani më, mama Lulin do futemi mik e do e bëjmë një kështu.